udhëtim shpirtëror. Kushtet e një jete të gëzuar, pjesa e parë. Të gjithë e dim se libri më i vyer në botë është shkrimi i shenjtë. Sot mendova që jo vetëm të marrim një mesazh, një varg prej tij, siç bëjmë zakonisht, por edhe të studiojmë një pjesë të plotë të shkrimit të shenjtë. Shpresojnë se në këtë mënyrë do të marrim një ide se si të studiojmë tekstin e plotë të këtij libri të shenjtë. Në kapitullin e 5 të Ungjillit sipas Mateut, është një nga pjesët më të rëndësishme të shkrimit të shenjtë, sepse është hyrja dhe në një farë mënyre përmbledhja e ligjit të ri që Zoti u dha njerëzve. Njerëzit derdhen si lumë për të dëgjuar mësuesin dhe për të shëruar me fuqinë e tij të mrekullueshme. Fama e tij është përhapur nga do, në Siri, Perea, Jerusalem dhe shumë njerëz vijnë tek ai, nga zonat aty afër, nga Galilea, Dekapoli, Judea, nga ana lindore e Jordanit dhe ndjekin kudo që shkon. Zoti ngjitet në një mal të vogël të Galilesë, dhe aty, në ajrin e pastër, në harkun e kaltër të qiellit, në mes të fushave të stolisura me lule dhe në shoqërinë e këngëve të zogjve, i jep ligjin e tij. Këtu nuk kemi më vetëtima dhe bubullima, tymra dhe re, si dhe frikë në ata që e dëgjojnë, si që kishtë ndodhur herën e parë, që u dha ligji i Mojsiut në malin Sina. Këtë herë mbi zotëron paqja, fladi i lehtë, zëri i ëmbël dhe paqësori mësuesit. Aty u dha ligji i ndalesave dhe i frikës, me të cilin duhet të edukoi fillimisht një popull i pasbutur. Tani, jepet ligji i ri i dashurisë, i përsosuri, që do të çojë njerëzit drejt lumturisë së vërtet. Me një himn për lumturinë dhe të lumturit, e fillon Zoti legjislacionin e ri të tij. Një himn melodik, por edhe i paarritshëm, sa i takon pasurisë së kuptimeve dhe të vërtetave që përmban. Çdo varg dhe çdo fjalë në lumturimet është në tërë kuptimin e fjalës, një minjer ari, nga e cila mund të nxjerrësh mësime për orë të tëra, për vite me radhë. Ne sot nuk do të shkojmë në detaje, por do të japim thjesht kuptimin e tyre të përgjithshëm, që më vonë të mund t'i vini re më me saktësi dhe t'i shijoni. Disa lumurime, kur i dëgjon për herë të parë, duke ndoshta të habiqme për një lexues si përfaqësor.
por a nuk janë paradoksale e të pabesueshme për një banor të egër të fiseve të Afrikës, shumë arritje teknologjike të ditëve të sotme. Të vërtetat e më dha janë paradoksale për ata që nuk kuptojnë. Por kur ekzistojnë kushtet e domosdoshme, të gjitha këto bëhen shumë të qarta. Le të studiojmë edhe ne me kujtes fjalët e Zotit për të kuptuar më thellë rëndësinë e tyre. Lumë të varë frit në frym, se e tyre është mbretëria e qiejve. Kur Zoti thot të varë frit në frym, me siguri që me këtë nuk nënkupton ata që janë të pamend, si që përpiqen disa të zgjuar të na tregojnë. A nuk vjen inteligjenca e njeriut nga Perëndia? Zoti kur nuk u shpren në favor të mundje lehtësis ose marëzis. Për kundrazi, a i qërtojnë zënësit e ti në mënyrë të përsëritur për mungesë të kuptuarit. Me të vërtet edhe ju jeni të pamend? Kujtoni se si i qërtoj dy nxënësit e tij në Emaus, o të pamend dhe të ngadalt në zemër. Pra, cilët ka në mendje Zoti kur përmend këtë lumërim? Fjala në frym përdoret këtu për ta bërë sa më shpirtëror konceptin e varfërisë, dhe të mos ndodh keq kuptimi se po lumëron të varfrit në të mira materiale. Të varfrit në frym janë ata që nuk kanë ide të madhe për veten e tyre, që ndjejnë varfërinë e tyre morale dhe shpirtërore, që e ndjejnë vazhdimisht nevojën e Perëndisë. Zoti lumëron të përulurit, ata që nuk fryhen dhe nuk mburren, por që kanë një ide të vogël të parëndësishme për veten e tyre. Ja se si mund të përkthehet ky varg. Të lumur dhe të stërlumur janë ata që me përulësi ndjejnë varfërinë e tyre shpirtërore dhe faktin që janë të varur të rësisht nga Perëndia, sepse tyre është mbretëria e qiejve. Në lumërimin e dytë, Zoti thot: "Lum ata që vajtojnë." Mos vallë Zoti do që ne të jemi të pikëlluar? Si mund të shkojnë me këtë ato që na thanë në lidhje me gëzimin? Për ta kuptuar qartë këtë lumërim, duhet të kemi parasysh se ai lidhet me të parin, siç lidhet shkaku me pasojën. Ndjesia e varfërisë shpirtërore, e gjendjes mëkatare të shpirtit ton, është e natyrshme të krijojë hidhërim dhe dërmim në shpirt në një zemër fisnike. Hidhërim sipas Perëndisë, siç na thot apostull Pavli. Nuk bëhet fjalë këtu për hidhërimin e botës, për gjendjen melankolike dhe të rënë, për hidhërimin dhe për shikimin pesimist të jetës. Krishti nuk do që nxënësit e tij të jenë fytyrvrentur. Përkundrazi, siç e kemi parë edhe në raste të tjera, madje edhe në çastin e fundit para pësimit të tij, ai u premtoi atyre gëzim të plot. Por pikërisht që të gjejmë këtë gëzim të brendshëm, nevojitet të kemi vajtimin në Perëndinë. Ashtu si pas një rebeshi, atmosfera bëhet më transparente dhe ndriçme. Po kështu, pas lotove të pendimit, në shpirt mbretëron paqja dhe gëzimi i thellë. Sa lehtësim dhe gëzim të madh ndjen shpirti i njeriut kur pas një gabimi serioz pendohet dhe rëfehet me sinqeritet. Pas përulësisë dhe ndjeshmërisë morale, Krishti vendosi butësinë, që është rjedhoje natyrshme e dy virtyteve të lartë përmendura. Ja se çfarë thot lumërimi i tretë. Të lumur janë të butët në zemër, sa ata do të trashëgojnë dhen. Por zakonisht, njerëzit përpiqen të mbizotërojnë, të trashëgojnë dhen duke ngritur zërin, me inat dhe dhunë. A është e mundur që njeriu të jetojë dhe të imponohet me anë të butësisë? A nuk rrezikon të quhet i dobët? Butësia nuk është dobësi dhe fatkeqësi, është madhështi e shpirtit. Kur njeriu i bëhet padritësi, duhet një fuqi më e madhe shpirtërore dhe imponim ndaj vetvetes për të qëndruar gjakftot dhe i but, sesa të inatoset, të thërras e të egërsohet.
Këmbëngulja e qetë të butit është e aftë të mposhtë pengesat më të mëdha, të zbut karakteret më të vështira dhe në fund fare të fitoj. Uji është aq i butë dhe i qetë dhe mund t'i vihet pengesa letë, por kur fryhet dhe shtohet, pushton në heshtje si përfaqe të tëra. Përmbyt, mbulon kodra, e në të njëjtën kohë fiton një forcë aq të madhe, sa që duhen prita të forta për ta përmbajtur. Por më e mrekullueshmja është se me energjinë e tij të qetë, por shpërbërëse, i bën kurrë të lëmuar dhe shkëmbin ti çan. E njëjta gjë ndodh edhe me të krishterin e butë. Me ndryshimin e vetëm, se fuqinë e tij të madhe, por të heshtur, e përdor vetëm për qëllimin e mirë e kurrë për qëllimin e keq. Para se të vazhdojmë më tej, le të hedhim një vështrim në zbatimin e praktik në jetën e përditshme të këtyre lumërimeve që të jemi me të vërtetë të lumur. A mund të pohojmë se porulësia dhe butësia mbizotërojnë sot në jetën tonë? Dëgjuat emisionin Udhëtim Shpirtëror. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.